Pas masakrave që nisën në 27 qershor 1944 në Paramithi dhe që ushtrin kudo në krahinën e Çamërisë, trupat nacionaliste greke, të drejtuara nga generali famkeq Napoleon Zerva, në vjeshtën e atij viti, u derdhën edhe mbi Filat. Është mëngjesi i 24 shtatorit 1944, kur qyteti ra në duart e trupave të Zervës. Patrioti i njohur dhe pinjolli, një prej familjeve më të mëdha të Çamërisë, Musa Demi, shkruan për krimet makabre të kryera mbi popullatën civile shqiptare, jo vetëm në qytet, por edhe në fshatrat e mëdhenj për rrethi. Në Filat e Rrethina, përgjatë dy sulmeve, u masakruan 1286 civil të pambrojtur. Mijëra të tjerë u detyruan të lënë shtëpitë e tyre dhe të largohen drejt Shqipërisë. Kazaja e Filatit deri në 1913, kur i dhurua nga fuqitë e mëdha Greqisë, kishte rreth 20.000 banorë shqiptar. Rreth 2 dekada më pas, në 1944, ajo u boshatis, thuajse plotësisht prej tyre. Çamët e besimit musliman u vran, ose u detyruan të largohen, ndërsa për të ushqyer përçarjen, autoritetet greke i lejuan ata ortodoks të qëndrojnë, por duke i detyruar të heshtin dhe të mbyllin brenda vetes të qenit shqiptar. E vetmja mundësi mbijetese që u dha, ishte të pranonin asimilimin dhe të deklarohen grek. Çdo gjurmë e Filatit të dikurshëm dhe historisë së tij duhet të zhdukej. Por a ndodhi vërtet kështu? A u zhduk çdo gjurmë e shqiptarëve në Filat? Si ndryshoi qyteti dhe fshatrat e tij të mëdhenj pas viteve 1944-45? A ka ende shqiptar në këtë qytet? Dhe çfarë ruhet ende në këto zona? Do të rikthehemi në Çamëri, jo thjesht për të kujtuar atë që ka ndodhur 78 vjet më parë, por për të prekur, për të njohur, për të kërkuar edhe të sotmen. Çfarë ka ende në Filat dhe në rrethinat e këtij qyteti? Vetëm 25 kilometra e ndajnë Filatin nga pika kufitare e qafvotës mes Shqipërisë dhe Greqisë. Ashtu siç ka ndodhur edhe më parë, është e pamundur që në krahun tjetër të kalohet me mjete profesionale. Gjithçka duhet kryer me kujdes, parë në sy, sepse zona e Çamërisë ende edhe sot vëzhgohet dendur nga autoritetet greke. Forma më e mirë për të realizuar kërkimin është të takosh të moshuar në këto zona dhe të bësh pyetje fare të thjeshta. Po do të veç. Tranzitë do veç. Në marrë dromi për të në fundi, dhe veç për argument. E dromi në argument, dhe marrë dromi për në paramësi. Në finë, prapa, dhe veç argument. E ka argument, e fësia, e fësia, e fësia, e gëndia, dhe lë paramësi. Jo, këtu jam. Po e dimë që me këtu, la fësën. Glune e kemi këtu në dajma. E dim glion këtu. E tanë të marrë dromin të hikë, të vesh në momentin, dromin të ri, në 20 qerek të je mbre. E gumenit e ishte 5-6 kilometrë këtë anës. E në gjikë, ujë nuk u lojë këtë, u lojë në Germani. Ta kjo bënë këtu. Eu coloquei em táxi, me vamos que já vendi de cá, tipo isso. Tem nem que comprar mais. Rrugës drejt Filatit, rreth 10 apo 12 km larg këtij,
bie në sy fshati fushor i As Proklisit. I rrethuar nga agrumet dhe ullishtet e famshme të Thesprotis, ky fshat ka sot disa qindra banor, të gjithë grek. Sipas të dhënave arkeologjike, edhe pse sot dallohen vetëm vila të reja, ky është një fshat shumë i vjetër. Me emrin As Proklisi, e kanë pagzuar në vitin 1950, kur vendbanimi u zhvendos këtu poshtëmi. Kjo, sepse fshati dikur nuk ngrihej në këtë vend, por në lartësitë e kodrave, dhe quhej Lopës. Edhe pse nga larg është e vështirë të dallohet, atje te i miruen ende rënojat e shtëpive të banorve shqiptar, që në vitin 1944 u shkatruan nga sulmi i forcave të udhëqura nga Napoleon Zerva. Ende mes librave e kujtimeve të banorve të dikurshëm, mund të gjesh toponime që ekzistonin hershëm në këtë fshat. Sarajet e Beut, Ahu i Dinos, Ara e Madhe, Bishti i Kullës, Burimi i Rapit, Kroi i Çaushit, Ai i Çelos, e kështu me radhë. Janë shumë toponime të tjera që lidhen me shtëpit apo pronat e familjeve shqiptare të këtij fshati. Këtu kanë jetuar Arapejt, Bejdajt, Çapunët, Dinejt, e po kështu Nurkenj, Dule Mehmetër, Rusenj, Skëndenj, e shumë familje të tjera, të gjitha shqiptare. Fshati u shkrumbua plotësisht, përfshirë xhamit e tij, dhe sot si dëshmitar, kanë mbetur vetëm këto rënoja të shpërndara gjithkund në kodra, mbi fshatin e ri, që me emër të ndryshuar, u ndërtua poshtëmi. Albania? Po. Ku Albania? Ku punoj? Qami janë, qami. Banorët e sotëm e njohin historinë e këtij vendi, edhe pse nuk mund të pranojnë asgjë prej saj. Ajo është mbyllur thellë dhe për të nuk duhet të flitet. Megjithatë nuk është e vështirë të gjesh të tillë që e ruajnë gjuhën dhe janë të gatshëm të të ndihmojnë për të orientuar. Vete e këta në ka pramësia, vete kur del ka kumenica delqë për në pramësia. Vete lakë bëmi të dalqë të ka kumenica, të dalqë të ka kumenica, të fiqë në një një rridro, që të të drejtë për pramësia. Të shkruar tabela për pramësia. Nuk jam e mi, jam e mi në pramësia. Shatë, vetëm një grush kilometrash para se të mbërrim në Filat, ndalemi në një tjetër fshat, dikur të madh, e të banuar dendur nga shqiptarët, në Spathar. Nga këtu, vinë disa ndër dëshmit më rënqese të masakrave të kryera në vitin 1944. Në gatundin Spathar të Filatit, natën e parë që erdhën forcat greke, kanë vrarë më se 150 vetë, burra, gra dhe fëmijë, që ndër këta ishin Avdul Muqja, Çaja Saqja, Ahmet Saqe, Emni Dauti, Skënder Ahmeti, Dine Zejneli, Ahmet Vaçi e të tjerë. Kur kalova në pazar, diku për jashtë ta gjej Avdul Nurçën, një plak 84 vjeç, që e rrinin dhe të rishnin zvarë si një qen të ngordhur, duke çveshur. Kur shkoja rrugës, gjeja njerëz të vrarë rrugëve, fshatar, fëmijë, gra e burra. Në pusë të cimateve, pasi i therën, i odhën brenda copa-copa tre burra. Shtëpitë vjetra dallohen lehtësisht mes shumë banesave të reja të ngritura në fshat. Këtu nuk ka më shqiptar, dhe fshati tashmë quhet Trikorifo. Në fakt, thuaj se të gjitha vendbanimet e vjetra në Çamëri kanë marrë emra të ri. Po, është fjala për 1937, veçanërisht pas 1945-s, Greqia në mënyrë sistematike ka ndryshuar toponimet. Filati mbetet Filatis, don. Spatari mbetet Trikorifo, tre kodra. Galbaqi është Elea
Don. Pra ka ndryshuar toponimet e shumë fshatrave në atë proces të forma të ndryshme ka ndryshuar për asimilimin dhe helenizimin e Filatit dhe gjithë Çamrisë. Të gjitha këto ndryshime janë realizuar zyrtarisht si një formë për të humbur çdo gjurmë të identitetit, historisë dhe trashëgimisë së tyre të dikurshme. Është e pamundur në Spathar të gjesh varrezat e vjetra. Ndoshta ato janë shkatruar, apo siç ka ndodhur në shumë zona, mbi to janë bërë edhe ndërtime të reja. Pas pak minutash, jemi në Filat, qytetin që deri para 1944-s njihej si një ndër qendrat më të rëndësishme televizijes patriotike shqiptare, ku funksiononi shkolla, klube patriotike dhe një sër familje të rëndësishme me prona e pushtet në këto anë e më gjerë. Filati, asuç si që thasht, në 1900 ka pasur një popullsi për 5.000 banorë. Kjo qendër urbane arriti një nivel të lartë zhvillimit jo, si është ekonomik, shoqëror, por dhe kulturor. Në rrafshin e zhvillimit ekonomik shoqëror, Filati ishte një qendër gravituese për gjithë hapësirën për 68 fshatra të Hidrlandit të tij. Gjyshi im e kishte emrin Mehmet Hamid Seiko, i ati ti e kishte emrin Hamid. Ishte një nga njerëzit më të pasur të Filatit, ka mbaruar gjimnazin Zosimea dhe në vitin 1908 ai krijoi klubin kulturor të Filatit, që kishte edhe një krat armatosur, kishte edhe një band. Ka qenë një qytet që kishte të formuar bandën e vet muzikore, që s'ishte kollaj të formoi një band. Kishte klubin e vet Vllazëria, që kishte marrëdhënie shumë të mira edhe me klubin Vllazëria të Elbasanit, dhe shkëmbeheshin letra në mes të dy qyteteve, Elbasanit dhe Filatit. Pra, kjo tregon që Filati kishte një ngritje cilësore në perceptimin e jetës. Kishte njerëz që ishin të shkolluar. Mehmet Seiko ishte kryetari i klubit Vllazëria, ndërsa sekretar patrioti tjetër Musa Demi. Një letër e rrallë e shkruar në gjuhën shqipe dhe firmosur prej të dyve në vitin 1909, i drejtohet klubit me të njëjtin emër në Elbasan. Për mesaj, dëshmohet aktiviteti, por edhe qëndrimet në ato kohë fort të vështira. Ju uroj me gjithë zemër dhe Zoti ju t'ju përparoj ndjenjat kombëtare që dëshiron më më dhe ujnë. Duhet pra kurdo erë, ose kur të dojë nevoja, të kemi letër këmbim, që të mundim të merremi vesh njëri me tjetrin. Nuk dim që të themi, për këtë eshtje që na ka rrethuar. Kur thien të tërë vendet e Shqipërisë me një qëllim, atër është mjaft për ne çamët, do me thënë, mbushet qëllimi ynë, se shpresa jonë është e juve. Ju përqafojmë vllazërisht, nga ana e klubit Vllazëria, Musa Demi dhe Mehmet Seiko. Filati ka pas një popullsi homogjene shqiptare. Mbi 90% popullsisë e bënë shqiptarët musliman. Filati, pra thash, ka pas popullsi shqiptare muslimane, ka pas një pakicë popullsie arumune, ka pas një pakicë popullsie egjiptiane dhe disa bakej familje ortodokse shqiptare. Pra është një qytet që ndoshta në pikpamje të etnike është një nga qytetet më homogjen shqiptar të gjithë Çamrisë. Fiset kryesore që mund të themi Demat, Sekat, Memkat, Resulat, ndërto është edhe fisi im Zenelat. Këto janë 5-6 fise që e formuan Filatin. Këtu, për herë të parë, kjo në 25 gusht të vitit 1908 është hapur shkolla Shqipe. Në shkolla Shqipe në familjen nga Mehmet Sekos, në familje e madhe, në Sekatve në Filat, dhe ku ka dhe mësim edhe Musa Demi, një figure madhe, një emblem e komunitet qanë. Muzika.
nivelin e Filatit e tregojnë edhe ndërtimet. Janë ndërtime të shtëpive, ndërtime të shtëpive të ndërtuara në bashkëpunim me Dibranët edhe Golloborësit. Shtëpia jonë, për shembull, shtëpia e Zenelatëve, gjyshi tim Emin Zane Guremani, ishte shtëpi e vjetër. Unë kam fotot të shtëpisë sotme që e ka ristrukturuar. Ai që ishte yzmeqari gjyshi tim. Yzmeqari gjyshi që e mbante aty dhe ai është shprehur që këtu e kam shtëpinë. Pra, po çdo familje nga Filati, filaqote, ka shtëpinë e vet. Unë kam qenë edhe tek shtëpia që është rënoj, po kam qenë edhe te dyqani i gjyshit tim, i cili është i rikonstruktuar dhe që kaluar në pronësi të Çirakut të tij grek. Shtëpia jon u përdor për policinë e Filatit. Dhe më mbas, pasi si duket ata ndërtuan në një gjë të re, i kaloi shtëpi shkronjës së Filatit. Dhe tani banon, dikush banon atje, tjetër kush, po banon në gjysmën e shtëpisë, se gjysma është e rënuar. Mall i madh për gjithë jetën që bënin, për bukurinë e kësaj jete, për puset, për livadët që kishin, për një koqeratën që bënin në për shtëpia, për mënyrën se si jetonin, më shkëmbimin e marrëdhënieve me të fqinjësisë me njëri tjetrin, por edhe bukurinë e veshjeve. Sepse çamët, edhe çamët ishin të bukra, ashtu si burrat ishin të pashëm. Janë të shumë të autorët, studiuesit, rrugtarët, që kanë lënë përshkrime për Filatin. Mes tyre, një ndër më interesantët, për shkak të dhënave që sjell, është ai William Martin Leake. Diplomati, ushtaraku dhe shkrimtari britanik, u ndal në Filat në vitin 1804. Por si e gjetë ai këtë qytet, dhe cilët ishin banorët e tij? Me përjashtim të disa artizanëve dhe dyqanxhinjve që janë të krishterë, Filati është i banuar tërësisht nga shqiptarët muslimanë. Në qytet ka disa xhami të bukura dhe rreth 2000 shtëpi të shpërndara në një zonë të madhe. Pavarësisht një rënje të numrit të popullsisë, në fillimin e shekullit të 20, Filati e ruajti pozicionin e tij si një qendër e rëndësishme dhe i jetuar plotësisht nga shqiptarët. Jo vetëm në qytet, por edhe në fshatra. Familje Demi, Seiko Resuli, Dojaka e Poni, Duqe e Berberi, Zguro, Alizoti e shumë të tjera, janë vetëm disa prej këtyre familjeve, mbiemrat e cilave sot i gjen shumë të përhapura, kudo në zonat në Shqipëri, ku vendos popullata çame, pas largimit. Të gjithë vinë nga ky qytet, Filati. Këto janë disa ndër fotografitë realizuara nga një fotograf zviceran në krahinën e Çamërisë në vitin 1913. Mes tyre ka të tilla, edhe nga Filati, ku dallohen banorët shqiptar me veshjet e tyre tradicionale. Është koha kur konferenca e Londrës gjymtoi territorin shqiptar. Nga këtu historia për këtë zonë ndryshoi plotësisht. Që me pushtimin e Çamërisë fillojnë ndohen reprezaliet, shpronësimi tokave,
dhe me forma nga më të ndryshme për ta shpopulluar Çamrin, për ta detyruar popullsinë vende që të emigrojë në shtetin e armë Shqipëri apo edhe në Turqi. Goditja e parë madhe vjen në 1923-shin, pas traktatit të Lozanës mes Turqisë dhe Greqisë. 10 mijëra shqiptar musliman nga zona si Folorina, Kosturi, Konica, Voshtina Mëtej, të konsideruar si turq, u detyruan me pahir të lëshonin tokat e tyre dhe të zhvendoseshin në Turqi. Mes tyre, disa mijëra ishin nga krahina e Çamrisë, të cilët nuk u kthyen dot më kur pas. Por, nga historia dihet që vaporët turqë mbetën 3 muaj të ankoruar në Gumenicë, sepse nuk donin të largoheshin. Ne jemi shqiptarë, ne duam vendin tonë, kemi shtëpi tona, kemi vendin tonë, si mund të ikim nga gjithë kjo pasuri? Sipas një vendimi të nxjerrë nga qeveria greke e kohës, të gjithë refugjatët që u sollën nga Azia e Vogël u stabilizuan në shtëpi dhe pronat e shqiptarëve, të cilët u detyruan të largohen drejt Turqisë. Kjo ishte vetëm goditja e parë, sepse ajo e fortë, tragjike, drithëruese, rakudon mbi Çamrinë në verën e vitit 1944. Por si u projektua gjithçka? Çfarë ndodhi në filatin e asaj kohe? Si u përpoqën autoritetet greke duke deformuar historinë të mbulojnë arsyet e vërteta të këtyre masakrave? Çfarë fshihet ende në rrugicat e këtij qyteti? Është 27 qershori 1944, kur trupat republikane greke, të drejtuara nga Napoleon Zerva, hynë në Paramithi, ku masakruan sipas dokumentave 600 civil të pambrojtur. Sulmet vijuan në Gumenicë, ku vran 192 të tjerë. Më pas në Margëllice Park, ku 626 shqiptar gjetën vdekjen. Kudo trupat e Edesit siç identifikoheshin, mbollën vdekje. Në 24 shtator, edhe filati u rrethua, dhe në pak ditë, dokumentohet se në qytet u vran 259 banor, ndërsa në spatharin fshinj 157 të tjerë. Por si u organizuan të gjitha këto masakra, dhe cili ishte justifikimi zyrtar i forcave republikane greke? Masakrat kanë filluar me një pabesi të madhe, domethënë komandantët ushtarak të Zervës dhe vetë Zerva i premtuan popullsisë civile që nuk do të kishte keq trajtime, por ato do të hynin, me fjalë lirshëm në Çamëri për arsye ushtarake, qëllimet e tyre ushtarake. Dhe i pjesë e madhe e popullsisë e besoi, pjesa dërmuese, që nuk do të kishte të tillë. Pastaj filluan masakra në mënyrë krejt pabes, ku u inskenuar incidente falso dhe kjo ishte preludi i masakrave. Justifikimi kryesor, që është njëkohësisht edhe më i rremi, është që popullsia Çame ka bashkëpunuar me forcat e boshtit. Pra, gjermane dhe italiane. Por si qëndron e vërteta e këtij justifikimi të autoriteteve greke dhe përse filati është thelbësor në të gjithë të histori? Që prej fillimit të viteve 40, në filatu themelua Këshilli Nacional Shirimtar Çam, në krye të cilit u vendos patrioti Musa Demi. Madje, ishte ky i fundit, që siç dokumentohet ka bërë takime të shumta në fshatrat me shqiptar muslimane ortodoks, duke u përpjekur të shuaj çdo konflikt që përpiqeshin të ndiznin për interesat e tyre, njëherë italianët e më pas grekët. Filati në pak kohë u kthye në kryeqendër televizjes antifashiste në të gjithë Çamrin, që prej fillimit të vitit 1943 u krijua po në filat një çet antifashiste, ku bënin pjesë luftëtar nga qyteti dhe fshatrat përreth. Pak muaj më pas, në 18 qershor 1943,
u formësua edhe batalioni partizan Çamëria. Në fillimin e 1944-s, një tjetër batalion mori emrin e Çamit nga Filati, Ali Demi. E para ishte një batalion miks që u formua që luftonte kundër fashizmit dhe nazizmit. Ata luftuan, ku janë këta, pse cilësuan këta antifashist? Pse nuk u cilësua i madh antifashist, ky njeri internuar në kampet e përqendrimit? Patjetër, ka pas çeta dhe batalione, man, që u rritën në shkallë-shkallë, edhe që kanë dhënë një kontribut në luftën kundër gjermanëve, bilës edhe në brenda edhe në territorin e Shqipërisë politike. Për shembull, është betejë e famshme e Konispolit që ka zgjatë 56 ditë kundër gjermanëve. Prej 5 gushtit deri në fundin e shtatorit 1943, në Konispol u zhvillua një ndër betejat më të mëdha të asaj kohe, ku qeta Çamëria, e cila më pas u bë batalion, e drejtuar nga një grup luftëtarësh si Hakir Ushiti, Muharrem Demi, Daho Sejko e të tjerë, u përballën me ushtrinë gjermane për thuajse 2 muaj. Në këtë fotografi dallohet Nuri Zane, i cili në marsin e vitit 1944 u internua në kampin e Mauthausen e më pas në Dachau. Krah tij, një tjetër çam, Osman Zenel Taka, edhe ai pati të njëjtin fat. Të dy ishin partizan nga Filati dhe pas lirimit nga internimi në gushtin e vitit 1945 nuk mundën më të shkojnë në Çamëri. Ata nuk janë të vetmit. Hajri Hasan Fetahu, edhe ai internuar nga italianët dhe gjermanët, e po kështu me Zan Emin Jonuzi e shumë të tjerë. Të gjithë edhe pse vuajtën në kampet e përqendrimit, pas lirimit prej tyre nuk mundën më të shkelin në Çamëri. Kjo tregon se justifikimi i autoriteteve greke se popullata kishte bashkëpunuar me pushtuesin ishte një deformim i madh. Madje, masakrat më të mëdha u bën pikërisht në Filat, në kryeqendrën e lëvizjes antifashiste në Çamëri. Edhe më tragjik është fakti se të gjitha këto masakra, që nisën në 27 qershorin e vitit 1944, u fshehen thuajse plotësisht nga shtypi ndërkombëtar i kohës. E para, në dokumenta, ka dokumenta, po them në shtyp, e para është çështja e interesave politike. Pra, fuqitë përëndimore nuk është se kishin interesa politike të pasionin çfarë bënte djatha greke dhe qeveria greke në këtë kohë. Të angazhuar plotësisht për të mbështetur të djathën greke, asë kohën në konflikt me të majtën brenda Greqisë, fuqit e mëdha heshtën. Interesat geopolitike të kohës u bën më të rëndësishme se masakrat e kryera mbi një popullat të pambrojtur. Ky qytet, Filati, në 1944, pësoi masakrën e parë të madhe, por një dytë u përsërit në marsin e vitit 1945. Nga fundi i vitit 44 dhe fillimi i 45-s, u tha që do të kthehemi. Edhe u kthye një pjesë të gënjur, të mashtruar, cila politikë që kush e bëri këtë gjë është vështirë ta thuash, por u kthyen. Edhe pikërisht në atë fillim marsi të 45-s u bë një masakrë e madhe në Vanër. Në 12 shkurt 1945, një marrëveshje u nënshkrua mes dy krahëve të ndryshëm politik në Greqi, të majtës, të përfaqësuar nga Elas dhe Eam, dhe të djathës, në krye të cilës qëndronte Ushtria Nacional Demokratike Helene, e njohur ndryshe si Edes, themeluesi të cilës ishte Napoleon Zerva, pakti i Varkizës, siç u emërtua, sinonte të paqëtonte dy frontet për t'ia lënë vendin konsensusit dhe votës së lirë. Është kjo marrëveshje, e cila bëri që shumë banorë të Filatit, të cilët ishin larguar, të merrnin rrugën e kthimit për në shtëpitë e tyre, me shpresën se tashmë gjërat kishin ndryshuar. Por në fakt, nuk ndodhi kështu. Marrëveshja e patjetën fare të shkurtër,
trupat e drejtuara nga Napoleon Zerva rinisën me njëherë sulmet mbi krahinën e Çamërisë. Në marsin e vitit 1945, pak muaj pas masakrave të para, Filati u përgjak sërisht. Pati një marrëveshje për të kthyer çamën dhe u kthye një pjesë, fatmirësisht një pjesë e vogël. Dhe me një ndaj tyre, bandat e Zervës përsëri tashmë të strukur në petkun e ushtrisë kombëtare greke, erdhën nga Korfuzi dhe masakruan të pjesë të shqiptarëve që shkuan në Çamëri. Mendosh tashti që kjo masakër në Filat i grumulluan gratë veç, burrat veç, me një mizerje të madhe, me një pabesi të madhe, një kohë që njerëzit ishin të tërmaksur nga ajo që ndodhi 10 muaj, 9 muaj më përpara. Nuk e besuan që mund të ndodhte përsëri. Por në mënyrë të pabesë, forcat e desit Napoleon Zervës e prishin marrëveshjen, nga Korfuzi erdhën në Sajadh dhe ndërmorën masakrën e dytë dhe më të madhe në Filat, u finalizua në 13 mars, ku më se 1150 shqiptar u vran në Vanër. Vanër është një vreshtë rreth 2 km në pjesën veriore të Filatit. Në marsin e vitit 1945, Filati mori goditjen e tij fatale. Pas protestave të forta të komunitetit Çam, me së cilëve Musa Demi, misioni britanik në Shqipëri vendosi ngritjen e një komisioni hetimor për ngjarjen. Në kryu u vendos nën koloneli britanik Palmer, por pavarësisht të gjitha fakteve, të dhënave dhe dëshmive që ju vu në dispozicion, në raportin e ti, e vërteta jo vetëm nuk u zbardh, por u arrit deri aty, sa të mohoi shpesh edhe lidhja e popullatës Çame me lëvizjen nacional shërimtare. Si kur të mos mjaftonin masakrat dhe spastrimi etnik, në Filat u bën gjyqje speciale për të dënuar edhe të larguarit. Sipas dokumentave janë 1960 çam, të cilët u dënuan në mungesë me vdekje. Qyteti u boshatis plotësisht, ndërsa fshatrat në mas u dogjën. Ata të rinj u ngritën në pjesën e poshtme atë fushore, duke u ndryshuar edhe emrat e vjetër. Megjithatë, jo gjithçka u zhduk, sepse çamët ortodoks të mbetur në këtë zonë e ruajtën gjuhën shqipe. Sot në rrugicat e boshta të Filatit duhet patur kujdes për të mos tërhequr vëmendjen e autoriteteve. Ato ndjekin në vazhdimsi të gjithë personat që nuk janë nga ky qytet dhe përpiqen të filmojnë apo fotografojnë shtëpitë e vjetra. Ndoshta është një rast unikal në Europë, kur në zona të tilla që nuk janë ushtarake të ketë një mbikëqyrje të tillë. Megjithatë, rrugicave nuk është e vështirë të gjesh të moshuar, me të cilët mund të shkëmbesh disa fjalë. Katira na je, mos je nga këta qamërë, keshë një dasmë në kartërës. Edhe kështë në rrë qamërë, qamërë me gjithë gradë të tërës. Luajtina, erdhe në dasmë. Një jemi tani, nuk unë dronë një. Nuk unë dronë t'i poda. Kjo dronë, mëndja. Mëndja dronë. Pse më mërë dhe fotografia te? Mirë bëdë. Të dlalë për të mirë. Këtë i shkip, di shkipu. Këtë e vete gumenicë. Paramëthi, gumenicë, Filat, Shqipëri. Këtë të Shqipëria. Mire të ishin të vjetërët. Më këpëton? Po e pa që ne i toni, pritën e vete a. Pas largimit të çamëve mysliman, në qytet mbetën ata ortodoks, që në shumicë zbritën nga fshatrat. Një pjesë që kundështuan masakrat e 1944-45 u vran. Të tjerë u burgosën, ndërsa pjesa më e madhe, ju nënshtruan një trysnie të fortë dhe të gjithanshme, për t'u asimiluar. Ata humbën identitetin e tyre, por gjuhën jo, sepse me njëri tjetrin, fshehtas, vazhdonin të flisnin shqip. Vetëm në një fshat, vazhdoi të flitej i hapur gjuha shqipe. Ai ndodhet
15 km nga Filati, quhet Kastriz. Banorët ishin të gjithë ortodoks dhe vazhdojnë edhe sot të flasin thuaj se hapur në gjuhën Shqipe. Këtë la fosë Shqipe. E janë e Shqiptarë, këtër Shqiptarë. Shqiptarë, këtër. Shqiptarë, do të flasin, këtër. Ja, një mellë vetë. Ishë mu shumë, panë në një mundë. Që i mora atë tema? Më darënja? Jo. Jo. Që janë? Ektarënja? Kastriza është një fshat i madh, me rreth 1000 banorë. Edhe këtu toponimet e vjetra janë të gjitha të lidhura me shqiptarët. Proi i Priftit, kisha e Shëngjergjit, Sheshi i Madh, Koçekët e Beut, që thuhet se i përkisnin familjes së madhe të Dinejve, të cilët gëzonin shumë prona në të gjithë Çamrinë. Paramithi, do i kisë drejtë të bitë rrugës, të vezë në Gumenice, e atje të shorë shkruen të abelë, e të vezë në Paramithi. Në umet. Mund të vejë këtë. Pajtë, apë do? Këto, pëllë të dhëmë. Në të fund ti do të drejtjes në rrugë, do majtë rrugën do vëshë rëtjeshi. Ikë drejtë të dromit, shkruan para me ti, pitë të dromit, ka milet të dromit. Ikë 35 km. 35. Aty. Këtu po të drejtjes në poshtë, ka rruga? Këtu që vjen rrugë. Ka ato, fanarjat. Kërke, po është të tjë. Do të shkatorë, më gjire do me të lekë. E me pasët... Parga. Parga. Nuk ka të gjatë, përkoqë. Parga për Gumenicë. Parga ishtë 50 km, gjazje. E në klishë të qëska. I së burë Prifti, vërdele. Do të vezë në klishë në Prifti? I. E? Parga ishtë në mbitit. Te janë mbillur tani. Ishte plot. Ka turizmo. A shumë turist. Pavarësisht se të gjithë flasin gjuhën shqipe, zyrtarisht si kudo në Greqi, ata deklarohen si grek. Të gjithë ata që u detyruan të largohen në vitin 1944, në mas dërmuese nuk mundën më të kthehen në këto anë, as për t'i vizituar. Një pjesë i mbetën vetëm kujtimet, madje me to edhe mbyllën sytë. Të tjerë më të rinj, kanë vetëm fotografitë, përmes të cilave përpiqet të kalojnë pengesën e fortë, që edhe sot vazhdon të jetë e njëjtë nga autoritetet greke. Shumë. Kam jashtë mase, duhet a shikoj se zbën para se të vdes. Nuk e di kur do mbahet mbar, po. Se duhet gjejmë dhe një njeri, se unë nuk di asë një fjallë greqisht dhe nuk di dhe ku të shkoj. Shtëpia jonë mbeti në dorën e yzmeqari që kishte e gjyshi, por pati shtëpi të tjera që u morë në përdorim. Pati shtëpi të tjera që mbetën ërmi, thonë qamët. Pra mbetën pa zot. Por nëse ran çatit që kishin nevojë për mirëmbajtje, nuk ran muret. Të gjitha këto shtëpi dikur kanë patur pronar të tjerë, por emrat e tyre përmenden vetëm nën Z, nga ata që i gëzojnë sot. Njëjt edhe për toponimet, të cilat autoritetet janë përpjekur me kujdes t'i ndryshojnë apo deformojnë. Sarajeve të Xhafer Demit në Filat ju morën gurët për të ndërtuar një shkollë greke. Sheshet e demadve, dojakve, varret e vjetra të familjeve të mëdha të Filatit. Të gjitha janë përpjekur t'i shkatrojnë, për të zhdukur çdo gjurmë të një kohe të shkuar, kur ky qytet jetohej vetëm nga shqiptarët. Para se të largohemi, një ndales të fundit e bëjmë në fshatin Kosk, fare afër kufirit të sotëm shqiptar. Këtu ka lindur një ndër patriotët më të njohur të Çamrisë,
Muarem Rushiti, i cili si komandant qetash, u përplas më parë me ushtrinë osmane, në fundin e shekullit të 19, më pas më atë greke, e në fund, edhe me italianët në Vlorë, në 1920. Sot, prej fshatit të ti, kanë mbetur vetëm rënoja, sepse ai u shkatrua plotësisht në vitin 1944. Unë jam gjysmë çam, në origjin, po unë jam 100% çam, në mendje, në gjitha gjërat e tjera. Unë, kur shikoj dhe këto gjëra që ndodhin tani, unë revoltohem shumë. Është krim i madh që po bëhet sot në Shqipëri, që e ushit çamëria nga diktatori, po ushit prap çamëria edhe këto 30 vjet të fundit, është shitur dhe bile më keq akoma. Kudo në këtë zona muret e shtëpive të boshta, qëndruan si dëshmitarë të një tragjedie që vazhdon ende të mbahet e mbyllur ndërkombëtarisht. Filati sot hesht, por këto mure, shtëpit, dëshmit e këtyre njerëzve këlthasin më fort se kur. Ata nuk kërkojnë asgjë më shumë se sa një të drejtë që ja ka dhënë historia dhe e vërteta. Për gjumë shqiptare, Ender Non Grata, Marin Mema.